SMS dit que c'est qui bon. Et là, qui pour, tu as fait chèche, tu as l'eau qui pas vient. Rich, ma tu te boudons. Ouais, dans le match, attends. Et un gobo, mais c'est pas ça qui bon. Le bobo, le mien, gars. Pas va que venir, c'est si t'as si haute courte seconde. Comment pour manger mes femmes, et femmes dans mes manches, oh bon, pour vous faire quoi, il m'y est seulement. Pas qu'on qui pas, tu manges 4000. Hein? Qui est-il, petit Philippe? Pas ma femme, mais n'a pas de tu l'as dit, quand même, je pas de pas vaut mai mir se ti tash për mu martu trit nuk ka. Po dolet peshurin mos ti femën, femna mos se jes ju une. Une kur e martu vaut kam ti rras. Pa di ti martu bra une. Me ne cin tut. Ko he sha londër se sha. A su, a su ska ta me dola me brina me hund gofa. Pa dura pa simia pa. Tash se mos ti mir jes me ton. Ve çore. Me ne ti mir. E mos ens gjer fort. Ja pe du, ja pe du, ja çore ska pe. Pa nuk ka moshkëll të keqë me si ka jane, valoja, njën fillim një përdu, pa masa nena, ha që ka jem ngu bobën ti, ngu bobën. Qëre bobë qa përcan, me di që smartu në akor, se nëse së më pëlqen së më. O ish kjo ish pis mirë, ba ti nuk e ti qëfar bobe hënë e dënë, dhe rëti më kun, dhe t'ja këshirë pak e dhe rëve të se e vesh moshkëllim. Do, ti e din që du në. Ba e din që ja. Unë e me së në e, ju aj mu. Nëm jem, nëm. Dhe bota? Këllese, u këshyët. Ti djohë, në të shka. Tash na dëna mje bu pak me kultur. E, kemi vendues me ju bashku bashk, guft kë smet mu bashku, e mere, ton e dini po një lafës atje. Mbal, mbal, kaka, një meqën që jonë. Si mori hiq më mërat. Ndoj me në rej këta. Jo, jo. E, a bënë me pravu, me full? Me pravu? Pa kja ato shkollë të son? Jo, me pravu vish me full. A me full? Po. Po, vish me full. Vish me full, ja, da vish full. Ani, hajt. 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 Me mere qëtë si që du, e këtu pjatë të një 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 e une nuk di çfarë kiti me çfarë kiti çefti me pas. Di. Unë për shembull kam qenë me pas djalin, frajrin, burrin shkurt. Kam qenë me pas çysh jam vetëm, jam me shkollë, jam me dalt, kam qenë me dal. Çysh e dal, dalt po, çysh. Jo, jo, me dal, më shëtit. Më dal më shëtit. Dal më shëtit. Ku më shku? Kam qenë për shembull me ty me dal më shëtit në diskoteka, me këty. A është nal me këty atë? Jo, jo, me këty, normal me këty. Qysh... Dëmë... Së për qysh këthejnë, qashtë? Qysh, qështë që vratë të bujna? Qashtë, qytush. Me këty, me këty. Më shëtit. Po, të na, në këtoj në knoqëm, që më gjarë ca va, jo gjarë gjys pa ca va. Që me bojnë full kostur, knoqëm. Edukat fizike po me nëna? Qashtë, fizik, bojna fizik. E tani shkujmë nora nuk, më pasën, me kom popa nga ato zguzuje, në veç më shrefëm në kava mëjës, tani pina cigore, bashkë me mu këna mu knoqës. Në kësham, të ashtoj e venin, më të lo me flajt, vetë dalë, në gjithë notën dalë, vjidhe, këshive, kungoj, kava mëjë, qa si. Jo, vëlla, unë të mami, kom flajt deri në ora 2-3. 2-3, qysh? Kom flajt, të notën një më shetit, të nditën kom flajt. A, gjithë do dhe një shetit, të ditë kë flajt. Di. Po mirë, po ti qa kitë krym? Unë ka krym, e kena kry atë orën e që kena mi shpit modhen, e kam kullin, e kam prunthin, kryin, zhugën e kishe. Mirë, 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 për shkollës e më kam e nëjë. Shkollën e kam kryin.
cilën shkurt mesmen, fillorën... Jo, që to që kina nga të shpiz një komorë, klasën e kam atëm me bonë, në katë parë. Fillorën po menë? Dhe që dojnë, që ato kam të kryjnë. Të djeqare? Po, qaja, që ato kam të kryjnë, ne. E ti që ki të kryjnë? Mirë për djallë, shkrym lezim adin. Ti me dzinë, po, ashtë e raun? Ja, dush me shkru. Po, e ti që ki të kryjnë? Ore, kam shkollën fillore, shkollën e mesme dhe fakultetin tash. Shkolla e fakultet? Fakulteti është dega ma e nalt. Zemë e qërë në mërë të do në ka të më knoqish me më këna më knoqë. Zemë e ty më këhi në zemë. Mirë, po një mësu me flajtë vëllat deri në ora 2-3 të momi. 2-3 të momi. Zemë e une ty duhe sa piktuit. Sa për këtuit, është ti qaja dorë, që o qatë dorë ashtë, lesa, shka është, që ka shumë në ty, e ti sa mu më dënë? Unë e ty avallaj që shpëshirë, dhe që të qke ljullja, që të spëdishe, be djallë, ku ke poti në vra gjosh më qëmë? Që herët mu në fotkostuar? Ku, asë një minutë se pësë ko që më pe, më tina zemër me njëra. Zemër, unë e ty duhe, a kam venë zemër të unën? O, djallë, kuptë, vecat posh, s'ku di. Ba, e s'di e kam zemrën e vogël, s'di. Ki zemrën e vogël e kia? Po. O, zemrën e rinë kom?